Artisti nga Kumanova Bardhi kanë ndarë në Big Brother VIP një histori të dhimbshme nga e kaluara ku për pak humbi jetën dhe familjen e tij në luftën në Maqedoni. Siç tregon ai, ishte vetëm 3 vjeç kur Bodrumi ku strehohej me familjen dhe tafër, të afërmit u sulmua me granata, por fatmirësisht arritën të shpëtonin. Mi i dhimshëm ka qenë momenti kur dëgjoi në radio se ishte vrarë një grua me emrin e nënës së tij. Ne kemi qëndruar në një bodrum 30 veta, shpis ju hodh granata kur ne ishim duke ndenjur dhe në shpëtoj zoti. Helikopterët kur kalonin isha 3 vjetë që gjysëm, u lëshua një lajmë në radio që lajmë roj vdekjen e në nësime me dy fëmi, mua dhe motrën. Aty në fakt, dish një grua me të njëti nejmër që ka pasur dhe ajo dy fëmi të ka i fshatë rëfena